poshtu kemi një tjetër prioritet të rëndësishëm shërbimet online, kemi folur, sepse ky është një prioritet që do të fillojë të hyjë në proces konkretizimi qysh në janar me një numër të madh shërbimesh që qytetarët nuk do jenë më të detyruar dhe nuk do ka kenë më as të mundur që të shkojnë në për zyra e në për sportele, por do t'i bëjnë aplikimet online dhe me të rendë që të gjitha dokumenta që qytetarët duhet t'i marin nga institucionet e ndryshme shtetërore për të marrë një të drejtë apo një licencë apo një autorizim apo një dokument, do t'i garantoj vetë shteti. Këto shërbime do të fillojnë në një masë konsiderueshme në janar, në qershor do të jetë vala e dytë dhe në 2020-ën do të mbyllin përfundimisht të gjitha sportelet, duke mbyllur përfundimisht kanalet e rrëshfetit, kanalet e rradhave të torturave të njerëzve në pritje të përgjigjeve nëpër sportele. Dhe e fundit, natyrisht, Shengeni Rajonal, që është një tjetër prioritet i rëndësishëm.